Usil si bënçës monument kulturë i kategorisë së parë ndërtuar gjatë kohës së Alipash Tepelenës, ka nevojë për ndërhyrje strukturore për të qëndruar kohës dhe interesit të njësive vendore për ta përfshirë të vepër brenda interareve turistike. Usil si njohur i Alipashës, i ndërtuar rreth 200 vjet më parë, me urdhër të kreut të pashallëkut të Janinës për të furnizuar me ujë fshatin Bënç, është mes të pakteve pra inxhinierike të llojit të vet që i kanë mbetuar kohës. Megjithatë, dëmtimeve, transformimeve dhe përshtatjes që u bën kësaj vepre ndër vitet e kanë shndruar mjaft strukturën e ndërtimit, duke e futur dhe këtë monument në emergjencë. Për edhe usilësit vjen re ndërhyrjet e vogla për të larguar bimësinë që kërcënon muret, por sipas specialistëve, akuadukti ka nevojë për restaurator të rësor dhe mbrojtje të vazhdueshme. E ndërtuar mbi kanionet e lumit Bënç, vepra që furnizon me ujë për vite me radhë Bënçën dhe Tepelenën vijon të ishte funksionale dhe gjatë viteve të socializmit për të siguruar vaditjen e tokave të hapur në shpatin e malit. Sot usilësi përfaqëson një prej atraksioneve turistike më të rada të kësaj zone, megjithatë përpjekjet e të bashkisë se Tepelenës për të ofruar këtë destinacion brenda interarit turistik që po ndërton duhet të shkoj sipas kreut të kulturës në këtë bashki krahas mbrojtjes dhe restaurimit. Usilësi Alipash Tepelenës ose Akuadukti është një vepër ndërtuar nga Alipash Tepelena. Në bashkinë Tepelen orientojnë gjithë turistët si vendas edhe të huaj për të parë këtë monument kulture si një vend i vizitueshëm që është afër qytetit të Tepelenës dhe është normal një nga vendet më të kërkuara domethënë nga të huajt pasi mbarte emrin Alipash Tepelenës. Ky monument nuk është në jurisdiksionin e bashkisë Tepelen, e përmban një komunë tjetër, por normal monumentet e kulturës duhet bëjnë punën e tyre pasi kanë specialistë për këtë punë. Është një monument vërtet një rëndësie të veçantë. Siç tham që mbar emrin Alipash Tepelenës, një vepër ndërtuar nga Alipash Tepelena dhe i vetmi usjell që ka ngelur në këmbë. Për këtë duhet parë më mirë nga monumentet e kulturës dhe nga specialistët për mbajtjen e saj. Ndërkaq mitet lokale që lidhen me figurën Alipashës dhe ndërtimet e shumta të periudhës së tij kanë zgjitur thesar kërkuesi të kërkojnë dhe këtë monument për rreth akuaduktit dhe në themelet e tij vjen re ndërhyrje gropa të hapura për kërkime thesarësh dhe dëmtime të shkaktuara me mjetar grumuese. I izoluar larg vëmendjes dhe plotësisht i papromovuar, usjellësi 200 vjeçar i Bënçës gjendet në emergjencë.